shenjtë ori I ditës. Më katër të këtij muaji festojmë kujtimin e dëshmorës dhe virgjëreshës Pelagjia nga Tarsi, e cila u martirizua në Rom në vitin 305. Kujtimin e jero dëshmorit Erasmo, peshkop në Formia Kampania të Italis, I cili u martirizua në vitin 303. Kujtimin e dëshmorve Afrodisi Milda, Makrovios, Valeriani, Leonti, Antonini bashkë me të tjerët që u martirizua në Scithopoli. Kujtimin e oshënarit një qifori gume në manastirin e Midikiut të Trigdis në Azin e Vogël në shekullin e 9. Kujtimin e oshënarit I Larit Çudibërësit, kujtimin e transferimit të Lipsanit të Shën Lazarit, miku I Krishtit nga ishulli I Qipër në Konstantinopoj në vitin 890 dhe Lipsanit të Shenjtores Maria Magdalena nga Efesi në Konstantinopoj. Kujtimin e Antiton Athanasi peshkop në Korinth të Greqisë në shekullin e 10. Kujtimin e oshënarve Klimi dhe vëlezrit e tij Qirili, Niqifori, Isaku, Nifoni ose Nikita, themeluesi I manastirit në zonën e Novgorodit të Rusisë në shekullin e 12. Dhe kujtimin e oshënarit Niqifori nga Mali I Shenjt, mësues I lutjes së Krishtit në shekullin e 13. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Pelagjia. Shën Pelagjia ishte nga Tarso e Kilikis. Jetoi në periudhën kur perandor ishte Diokleciani. Në atë periudhë Roma, në të cilën jetonte dhe shenjtoria, ishte qendra e idhujtarisë. Por në atë periudhë kishte lulëzuar në Rom dhe kristianizmi që po trondiste themelet e paganizmit. Nga një grua e krishterë Pelagjia u njoh me të vërtetën kristiane. Por nëna e saj, e cila ishte dhënë pas pasurisë, shqetësohen nga mësimet filantropike të ungjillit. Për më tepër, kur mësoj se princeshat e Romës shisnin pasurit e tyre dhe u andanin të varfërve, nuk lejoj që të hynte asnjë krishter në shtëpinë e saj. Me gjithë pengesat që hasen nga nëna e saj, Shën Pelagjia, arriti të plotësonte njën nga dëshirat e saj më të zjarta, të njëj me disa nga këto vajzat të mira kristiane, të cilat I njihnin njërzit me mësimin kristian në shtëpinë e episkopit e Romës, Eusev. U kthye në shtëpinë e nënës së saj, por dëshira për të bërë një kristian e mirë dhe ja kishte pushtuar shpirtin. Natën shejtoria pa një vegim, sikur episkopi Eusep I tregonte kolinvithrën e pagëzimit. Të nesërmen, e entuziasmuar, pa I thënë gjë nënës së saj, I tregoi episkopit vegimin që kishte parë dhe më pas u pagëzua. Mbas pagëzimit ajo nuk pranoi që të vishte veshjen e saj luksoze, por e shtiti dhe parat u andau të varfërve. Në vend të veshjes së shtrenjtë, ajo pranoi veshjen e thjesht të virgjëreshave të pagëzuara. Shenjtoria shpresonte që nëna e saj të linte me një anë bindjen e saj pagane dhe të përqafonte Pelagjin me dëmshurinë e nënës. Por më kot, sepse ajo do ta pranonte shenjtoren vetëm nëse mohonte Krishtin. Zemërimi I saj arriti kulmin kur shenjtoria I bëri të ditur se ishte gati të bënte gjithçka, madje të derdhte edhe gjakun e saj në qoftëse do të ishte nevoja, por nuk do të mohonte kur fene shenjtë të krishterë. Atëherë nëna e shenjtores vuri në djeni për pagëzimin e Pelagjis të birën e Dioklecianit, I cili donte të martoje me të. Ai u mundua më kota bindë me fjalë, pasi vendimi I shenjtores ishte tepër I prerë. Në qoftë se do të martohesh me mua, bëu I krishterë, por si mund pra të bëhet I krishterë I birë perandorit që përndiqte të krishterët. Nga dëshpërimi, ai vrau veten. Vetvrasja e tij ndezi zemërimin e perandorit I cili më pas urdhëroi arrestimin e Pelagjis dhe torturimin e saj. Shenjtoria pra u mbyll në një kazan bakri të skuqur më parë në zjarr. Kështu ajo u vlerësua të fitonte kurorën e pavyshkur të martirizimit, me të cilat çlirimtari pavdekshëm I besimtarëve stolis shpirtrat e shenjtorëve të tij.